Sot jemi në ditën e shpërndarjes së autoambulancave të reja për qytetin e Tiranës. Siç e kemi thënë dhe më parë, numri i autoambulancave që do të shpërndahen është 32, nga të cilat sot është hapi i parë shpërndarja në qytetin e Tiranës të 9 parave, 3 për çdo spital universitar, të cilat më vonë do të pajisen me nga dy të tjera, pra çdo spital universitar i qytetit Tiranës do të ketë 5 autoambulanca të reja. Dhe nga sot në mbas ditë dhe nesër, në vazhdim këto autoambulanca do të ofrojnë shërbimin e mirëpritur për qytetarët e Tiranës dhe në vazhdim në të gjithë Shqipërinë. Sot i ofrojnë qytetarit këta autoambulancë jo vetëm që është mjet i ri, por se si është i pajisur brenda dhe çfarë sjell në rritjen e cilësisë së shërbimit. Kuptohet që me këtë pajisje të re të këtyre automjeteve ne kemi shpëtimin e jetës në kohë reale nëpërmjet monitor defibratorëve. Kemi bërjen elektrokardiogramës në të cilën ne evidentojmë menjëherë ka apo nuk ka infarkt pacienti, që është një nga smundjet më vdekjeprurse sot për sot. Dhe mbi të gjitha, me setin e traumës së urgjencës ne garantojmë mos invalidimin që në vendngjarje të pacientit. Dhe gjëja pozitive që drejtohet nga Qendra Kombëtare e Urgjencës Mjekësore. Atëherë kur flasim për standarde, në radhë të parë kemi shkruar në letër që kur ka filluar programi i riorganizimit të urgjencës mjekësore. Në radhë të dytë, standardi duhet të jetë ai evropian. Dhe po të shikoni, janë të gjitha normat evropiane, që je UNI, ENI, 1789-a që është norma për bërjen e autoambulancave në të gjithë Komitetin Evropian. Pra, ato janë norma që duhen respektuar, që nga impianti sinjalistikës, që nga impianti elektrik, që nga llojet e pajisjeve dhe që nga normat që ato duhet të plotësojnë për të qenë të përshtatshme dhe që nga sistemi i oksigjenit që ka një kozgjatje mbi 12 orë. Ne i kemi pasur autoambulancat të kompletuara disi, kanë qenë të disa llojeve, ndërsa kjo është maksimumi që mund të ketë një autoambulancë në Gjermani, Itali dhe erdhi koha që të jetë edhe në Shqipëri. Ndrohet pa problem, lahet, pastrohet dhe është shumë përdorimshëm. Duke hapur rubinetin, ky top i zhivës të tregon sasinë e litrave, unë për shembull janë si që janë ato të makinës. Kështu që ka dhe aspiratori, dhe defibrilatori, dhe frigoriferi, se cili ka prizën e vetë të korrentit, sepse ato